Yes, shikues të nderuar, është koha për të zgjuar këtu në News 24. Sot është ditë e shtunë, data shënon 25 shtator. Do të jem bashkë me ju, fillimisht për pasqyrën e shtypit të ditës dhe më pas për të pritur në studio telefonata tuaja. Do të nisim me gazetën shqiptare, ku artikulli i saj për ditën e sotme, Kim takon Bashën, PD do të kthehet më e fort për të fituar zgjedhjet. PD-s mund të bëj para me një këmbë në të shkuarën. PD-ja në proces tranzicioni, ambasadori amerikane ju mbështesim për reformën territoriale, është thelbësore që PD-ja është kthyer në parlament plotësisht. Jemi gati për integrimin, Rama në OKB, Ballkani i hapur do zgjidh konfliktet. Njihni Kosovën, maturia do t'ja heqë Serbisë barrierën e së shkuar, barrën e së shkuarës. Sfidat e Shqipërisë, kryeministri flet në asamblenë e OKB-s, brenda 10 muaj e vaksinojmë gjithë popullsin. Në rubrikën e opinioneve, nga Fatos Qoqoli, program vizionar, po lekët, nga ndryqim kula, gjua jon, mbase është vegla më e mirë e nacionalizmin. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës shqiptare, hetimet, rihapet dosja Gërdeci, apeli gjykatës së posaçme, vendos rigjykim për ish-ministrin Mediu. Guvernatori, takimi me misionin e Bankës Botërore, Gent Seko, po punojmë për llogarin bazike të pagesave. Pandemia, certifikata e vaksinimit e detyrueshme, test i përjafshëm ose mësim alternativ për studentët. Kadastra, listat e reja me emrat e 1710 pronarve, gati certifikatat e pronësisë për lushjen. Ishte për ndjekurit, lista e re me emrat e 1237.000 përfituesve. Ministria e Financave jep 3 muaj kohë për të plotësuar dokumentacionin e kërkuar. Ja ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Kush janë VIP-at që pushtuan Milanon këtë javë, është një ndër titujt e suplementit Bluetooth të gazetës shqiptare. Pas kësaj të përditshme, do të kalojmë tek gazeta Panorama, kryeartikulli i saj për ditën e sotme, ish pronarët, kompensimi si do të ndahet fondi 6 milion dollar. Në fazën e parë, marrin 70% të vlerës që ka prona, pas miratimit në qeveri, Agjencia e Trajtimit të Pronave pritet të hap aplikimet. Juri Kim flet pas takimit me Bashën, shpresojmë të festojmë me PD kur të marrë sërish pushtetin. Ambasadorja e SBA solla informacionet nga Dash dhe Departamenti i Drejtësisë. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama, dosja Gërdeci, apeli posaçëm vendos rihapjen e dosjes gjykim për Fatmir Mediun. COVID-19 rriten fatalitetet, 10 humbje jete, 826 persona dalin pozitiv. Malësi e madhe, policët e armatosur grabisin familjen, blut fshejnë gjarin. Në rubrikën e opinioneve, Preç Zoga i shkruan drejtësia e re në rrezikun e minimalizmit. Tjetër opinion nga Nikolin Gurakushi, konflikti Çela-Mula, konflikt parimesh apo interesash. Personazh Erion Braçe dhe Roberta Liaj marrin ftesë për opinionist spektakli. Mungoi në inaugurimin e Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit historia e Sherrit mes Inva Mulës dhe Zana Çelës 4 vite më parë. Të tjerë tituj të Panorama Plus, pra suplementit të gazetës Panorama, Ariola Demiri kërkon famë me çdo kusht, tabut që do thyej në Big Brother VIP pasi dështoi në politikë. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama për të kaluar tek një tjetër përditshme, është gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Azili, qytetarët refuzojnë qeverisjen e rilindjes me ikje. Eurostat publikon të dhënat mbi kërkesat për azil në vendet e Bashkimit Evropian, ku shqiptarët pas lehtësimit të udhëtimeve kanë arritur nivelin më të lartë që nga fillimi i pandemisë me një rritje prej 24% në krahasim
me muajin e mëparshëm, vendi ynë vijon të mbetet rekord në rajon për numrin e lartë azil kërkuesve, ndërkohë edhe afganët e ardhur në Shqipëri kërkojnë të largohen duke deklaruar se këtu nuk mund të ndërtojmë të ardhmen e fëmijëve tanë. Të tjerë tituj të gazetës Telegraf, Asambleja e përgjithshme e OKB-s, Kryeministri Rama falenderoi vendet që na kanë ndihmuar me vaksinat, nder që po ndaj sfidat tona. Kërcënohet Limos Dizdari, kompozitori denoncon agresorët që duan t'i marrin qendrën e kulturës në Ksamil, mund edhe të na vrisni. Figurat e malësisë së madhe, presidenti Meta vlerëson prek calin për ngritjen e flamurit kombëtar, patriotët si kanë munguar kur vendit. PD mes kaosit dhe ringritjes, ambasadorja Juri Kim shkon në zyrën e Bashës, SBA mbetet angazhuar të bashkëpunoj me PD-n. Basha mbledh krerët e nëndekve të Tiranës, debati me Agron Sheun dhe mitingu i Berishës sot në Vlorë. Sociale dhe ekonomi të sëmurët me Covid u braktisën nga shteti, nga 1 milion euro, vetëm 234.000 u rimbursuan. Shkencëtarja që zhvilloi vaksinën AstraZeneca deklaron se Covid-19 do të bëhet si grip i zakonshëm. OBSH 7 milion njerëz vdesin çdo vit nga ndotja e ajrit. Arben Ahmetaj tallet me qytetarët për çmimin e bukës. Amik Kasarua, historia e tradhtive, histori e trisht. Shqipëria mes ankthit dhe ëndrrës, asnjë histori nuk do të mund të ndeshet me një përqindje kaq të lartë tradhtarësh apo armish. Sa krijoi diktatura komuniste. Një dëshmor i parë i lirisë, Koçi Xhoxhe, tek ai i demokracisë Arben Brosi, ekzekutimet e intelektualëve të opozitës, atyre të luftës dhe agjentëve të perëndimit. Flet Bashkim Pitarka pse u sulmua raporti i Reis Balides ku kërkoi futja në OSBE. Rolja i Ramiz Alis, pse nuk e pranoi byroja politike kartën e Helsinkit dhe inaugurimi i selisë së PNUD-it. Në rubrikën Mozaik dhe Aktualitet, mjekësi si të mbanin në kontroll sëmundjet e gjakut, perimet që luftojnë viruset, kolesterolin dhe kurimin e ulçërës së stomakut. Damian Gjiknuri, PS po përgatitet për fitoren lokale në 2023, frika nga hapja e dosjeve shpërthen në flak kadastra e Durrësit. Kastrati mundëson uljen e biletave në aeroportin e Rinasit, piktori Adnan Deda në qytetin ton po ushton genocid betoni. Në rubrikën e opinioneve dhe komenteve, kulla e servilizmit të kullës nga e Shref Ymeri dhe koha për marveshjen e madhe jo pazarin e radhës nga kastriot islam. Ishin në titut kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tek gazeta Mapo në versionin e saj Weekend. Kryartikulli për ditën e sotme, Kim takon Bashën, ishim me PD kur mori pushtetin në vitin 1992, presim të festojmë sërish. Çfarë po gatuhet në Washington? Ambasadorja Juri Kim, vetëm pak orë pas kthimit nga SBA, ka vrapuar për në zyrën e Bashës, ku ka qëndruar për 40 minuta. Deklaratat e bëra më pas kanë qënë të drejtë për drejta, ku ka kujtuar dhe vitin 1992 dhe kontributin e SBA-ve për ardhjën e PD-s në pushtet. Kursi amerikan duket se ka ndryshuar shumë pas vendimit të Bashës për përjashtimin e Berishës. Ndërkohë që ky i fundit do të jetë sot në Vlorë për foltoren e radhës. Mendimi i ekspertëve, programi i qeverisë Rama 3 rrezikon të mbetet në letër. Monitorimi, rimbursime të pakta për qytetarët e prekur nga COVID-19. Dosjet e nxehta, apeli urdhëron hetimin e Fatmir Mediut për gërdecin. Opinioni mapo.pikal, po nuk e drejtua tani si duhet, nuk hyn në punë era e fortë.
në suplementin më apoletrare nga Enver Kushi, Ferit Hudhri dhe Çudit e Vlezërve Dino, nga Yulli Demneri, Pusullat e Lamtumirës, nga Denata Roy, Grimca Qyteti, ese nga Nadiro Buzo, Idhulli I Kryqëzuar, ese nga Emrie Krosi, 63 I Shpresa Kapisyzit. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Mapo për të kaluar tek një tjetër përditshme, është gazeta Sot. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme shpa dy mesazhe vdekjeprurëse, rihapet gërdeci dhe bien kampanat për shkëlqim Berishën. Yuri Kim vjen me porositë të qarta nga Washingtoni dhe vulos fundin tragjik të Sali Berishës. Yuri Kim goditje të fort Metës dhe Berishës, ta harroni se mund të vendosni shqiptarët kundër SBA duke përmendur sovranitetin. Frok Çupi, Jasi Pashko dhe Hajdari kërcënuan Berishën se do e hidhni nga avioni, por Basha nuk e bërja të gabim, e hodhi nga dritarja pa bërë zë. Romeo Kara, pas lallës, fshien Meta dhe Berisha, dënimi I ish kryeprokurorit, kam ban alarmi edhe për ta, po shkohet drejt, pra po shkohet tek të paprekshmit. Rama tërbon Berishën me foton e George Sorosit, ish kryeministri, e akuzon se projektuan kapjen e drejtësis dhe ndarjen e Kosovës. PS dhe PD drejt marveshjes për reformën teritoriale, demokratët tregojnë pikat ku pritet që të ndërhyet. Debatin mbi afatet e vetingut, jashtë po shmanget futja në lojë e kushtetueses dhe e SPAK duke zgjatur mandatin e KPK. Vaksinimi me detyrim, mjekësia hap dyert për studentët pas një kufizim, mjekët japin alarmin për korrupsion me pasaportat e vaksinimit. Fondacionet e mikrokredis, gangrena e sistemit bankar, rritën djeshëm kredite këshia, Banka e Shqipëris e vendosur për të kufizuar interesat abuzive. Në rubrikën koment dhe analiz nga Besi Bekteshi, tani nuk po kuptohet qartë se kush po I bën më keq Shkodrës. Nga Ramazan Sherja, cila është e vërteta për vaksinimin, nga Ylli Meqe, turpi më I madh do t'i ngelej këti shekulli nëse Shqiptarët nuk do të bashkoheshin. Ishte gazeta sot me titull kryesor të faqes së saj të parë, do të kemi tani një shkëputje publicitare, rikthehemi pas pak. Seri drejt për drejt në Koha për të zgjuar do të vijojmë pasqyrën e shtypit të ditës me gazetën tema, kryeartikulli I saj për ditën e sotme, rihapja e dosjes Gërdeci dhe hapat që do të ndiqen, çfarë do të ndodhë me Fatmir Mediun. Yuri Kimi tregon dhëmbët Berishës nga selia e Partisë Selisë Blu, pra nga selia Blu, PD-s mund të bëj përpara. Nëse një këmbë ka në të shkuarën, kush do të vërë SBA-n kundër shqiptarëve e ka gabim. Dashej ndjej kënaqësi perverse që të dënohen ca hajdut, që janë këto horra që duan të bëjmë patjetër miliona e pallate dhe ne të tjerët që ngjemi budallëj që nuk vjedhim. Historia tragjike e Rusës në burgjet e Enver Hoxhës, inskenimet e sigurimit me agjentën e tyre që e kishin vënë gjitur me qelin. Time. Të tjerë titujt të gazetës tema, Gjiknuri, Taulanti, s'mund ta hedh poshtë investimin e ti në PS, Braçe, kështu ka qënë. Antena brenda familjes, Muli përgatit takimin e doktorit në Vlorë. Vendimi për Gërdecin, prologu I një afere që nuk u hetua kur. Në rubrikën e opinioneve me robaze, Gërdeci vlen si gjyq për lidhjet politike që quan tek masakra. Alfred Peza, ndryshimi mes katarsisit të Fatos Nanos dhe Sali Berishës. Frok Çupi, Berisha, po matet t'i hap dosjet Bashës, do të fitoj Berisha. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës tema për të kaluar tek gazeta liberale, Kryeartikulli I saj, lufta në PD, SBA në krah të Bashës. Ambasadori Amerikane takohet me kreun e PD-s pas vendimit për përjashtimin e Berishës nga grupi parlamentar, Kim theksoi qëndrimin mbështetës ndaj PD-s dhe ishte e qartë se kjo parti duhet të shkëputej nga e shkuara. Ajo pati mesazhe edhe për ish kryeministrin duke I cilësuar fyese interpretimet për përcaktimin publik non grata nga Departamenti I Shtetit,
diplomatia ndau mesazhet e reja të Washingtonit me Bashën. Të tjerë titujt të faqes së parë të Liberales, 15 vite sfida, 15 vite sukses, UET 15 vite një histori europiane. Katalogu UET Press 15 vjet, një libër i munguar i kritikës tonë nga Rudolf Marku. Editoriali Liberales, Basha duhet bëj betejë të plotë dhe të vërtetë me Berishën nga Arjon Sulo. Në suplementin L'Universitas, ndër të tjera do të lexoni polemika nga Clementin Mile, analiza Timothy Garton, koment nga Jeffrey De Sachs, opinion nga Janis Varoufakis dhe analiza nga Tomislav Markovic. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Liberale për të kaluar tek një tjetër përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, provat e reja, Kim informon Bashën mbi dosjen Berisha nga Washingtoni në PD. Diplomatia amerikane Yuri Kim ka mbritur mes ditën e djeshme nga Washingtoni duke shkuar menjëherë në Selim Blu për të lënë porositë që mori nga Dash për Berishën dhe PD-n. Shqetësimi i Kim mbi perceptimin se SBA po shkel suverenitetin e Shqipërisë, ata që synojnë të vendosin SBA kundër popullit shqiptar e kanë gabim. Apeli vendos rihapjen e procesit për Fatmir Mediun. 13 vite pas tragjedisë së Gërdecit, ku nga shpërthimi municioneve humbën jetën 26 persona dhe mbi 250 të tjerë u plagosën, gjykata e apelit dhe korrupsionit dhe krimit organizuar vendosi të rihap procesin hetimor dhe gjyqësor ndaj ish-ministrit Fatmir Mediu. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Fjala, analiza rreziku që PD-n ta çojnë për relike muzeale nga Plator Nesturi. 1968, Rusia pushton Çekoslovakin, Tirana ngren alarm ushtrin. Në suplementin Fjala Kultur, vet ndëshkimi, vlerë intelektuale, vështrim kritik mbi veprën e Dostojevskit. Në rrugtimin e magjishëm të poezisë. Dosier, një kapitull i ri shqiptaro-gjermanët që garojnë të dielën. COVID-19 rama takon drejtorin e Pfizer na lehtësuat luftën ndaj virusit. Ishte gazeta Fjala me titull kryesor të faqes së saj. Të parë për të lexuar gazetën Kushtrim Brezash me disa nga titujt kryesor të saj, u zhvilluan me sukses të plot konferencat e organizatave të veteranëve të lanç në bashkitë Elbasan, Cerrik, Gramsh, Librazhd, Rrogozhin dhe Pecin. Hysen Qino ra heroikisht duke qenë komandant batalioni në brigadën e 5 sulmuese. Kalendar, kronike ditve të stuhishme të lanç, fund Korriku, fillim shtatori 1944, Vithkuq, atje ku partizanët ngadhnyen mbi një divizion fashist. Kalendar 77 vjetori i formimit të brigadës 17 sulmuese, 26 shtator 1944. Një lapidar lavdije në Gjinar për brigadën e 17 sulmuese. Kalendar 21 shtator 1944 formohet në Zalner brigada e 23 sulmuese në 77 vjetorin e krimit të brigadës e 23 sulmuese. Si u formuan tre batalione partizane në krainën e Kardhiqit. Në Lushnje, Ngurës u festua 78 vjetori i grupit të parë partizan. Dy festa përkujtimore në Toronto të Kanadas. Pushkatimi në Kukës i 27 të burgosurve politik të marrë nga kampi Gestapos në Prishtinë. Libri i ri dëshmorët emërin ndritur në rrënjët e kombit shqiptar nga Zaho Golemi. Ishin titujt kryesor të botimit Kushtrim Brezash për të kaluar të gazeta Panorama Sport me titujt kryesor të faqes së saj të parë. Tirana në provim, Teuta i mat pulsin Dinamos. Bardhe Blut i sfidon Kastrioti, Shehi na pret ndeshje fort, dua ekip agresiv. Martini, SMS Shkëmbit, kanë cilësi, por jemi ne favoritët për titull.
Të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Panorama Sport, Partizani Vllaznia, Bërdaric dhe Marku ndezin kryendeshjen. Trajneri I Shkodranëve nuk thyhemi, jap se kemi shumë sulmues. Mes fushori I kuq, jam I lumtur të demat, fitojmë ne. Editorial, skandal 46% e lojtarve nuk janë të Shqipërisë nga besnik Dizdari. Java e tretë e kampionatit me ndeshjet pra sot Kastrioti Tirana, Teuta Dinamo, të dielën Partizani Vllaznia dhe të hënën Egnatia Skënderbeu dhe Laçi Kuksi. Vëzhgimi, sulmues nervoz më të ndëshkuarit në superiore. Kategoria e parë, Tomori Lushnja, presioni vjen nga një presidente, kryebashkiakja kërkon reagim nga ekipi Beratasit të bindur për triumf. Rëfimi I mjekut, Luka Heqimi, Brigel I rrezikoi jetën strakoshës, kombëtaren e lanë pa ngrën në Francë. Inter Atalanta, sot në orën 18, Çalhanoglu sfidon Ibrën e fitoi unë titullin. Itali, Pioli, në provën manaj, Milan kujdes me Specian. Seria A, Juventusi synon Donarumën, Allegri dënon Rabion. Spain, Laporta konfirmon Kumanin Nair, revoltohen në klub. Angli, Chelsea City, Tuchel, nuk do luaj sha me Guardiolën. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama Sport për të kaluar tek gazeta shqiptare me titujt kryesor të faqes së saj të parë, ku artikulli për ditën e sotme, Kim takon Bashën, PD do të kthehet më e fortë për të fituar zgjedhjet. PD-s mund të bëj para me një këmbë në të shkuarën. PD-ja në proces tranzicioni, ambasadori amerikane ju mbështesim për reformën territoriale, është thelbësore që PD-ja është kthyer në parlament plotësisht. Jemi gati për integrimin, Rama në OKB, Ballkani I hapur do të zgjidh konfliktet. Njihni Kosovën, maturia do t'ja heq Serbisë barrën e së shkuarës. Sfidat e Shqipërisë, kryeministri flet në asamblenë e OKB-s, brenda 10 muajve vaksinojmë gjithë popullsinë. Në rubrikën e opinioneve të gazetës shqiptare, Fatos Çoçoli shkruan program vizionar, po lekët dhe ndriçim kulla, gjua jonë mbase është vegla më e mirë e nacionalizmit. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës shqiptare, hetimet, rihapet dosja Gërdeci, apeli gjykatës së posaçme vendosë rigjykim për ish-ministrin Mediu. Guvernatori, takimi me misionin e Bankës Botërore, Gent Seko, po punojnë për llogarinë bazike të pagesave. Pandemia, certifikata e vaksinimit e detyrueshme, testi për javshëm ose mësim alternativ për studentët. Kadastra, listat e reja me emrat e 1710 pronarve, gati certifikatat e pronësisë për lushnjën. Ishte për ndjekurit lista e re me emrat e 1237.000 përfituesve, Ministria e Financave jep 3 muaj kohë për të plotësuar dokumentacionin e kërkuar. Ja ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Në suplementin Bluetooth, kush janë VIP-at që pushtuan Milanon këtë javë? Ishte Gazeta Shqiptare me titull kryesor të faqes së saj të parë, pas publicitetit do të jemi këtu për të pritur në studio telefonata tuaja.